Ka startuar në mënyrën më të mirë të mundshme, sezoni i ri në teatrin Migjeni me komedin Rëndësia e të qenit i sinqert. Pjesa me regji të Fatbar Smajës ka mbajtur të mbërthyer publikun e pranishëm për rreth 90 minuta me batuta dhe qeshurat përcjellura me mjaft mjeshtëri nga aktorët e rinj dhe të vjetër të trupës teatrore shkodrane. Regjizori Fatbar Smaja dhe aktorët protagonist shprehen të kënaqur për suksesin e kësaj shfaqje, e cila është pritur mjaft mirë nga publiku ardhshës i Shkodrës. Shumë i kënaqur nga jo vetëm nga reagimi i spektatorit, por nga realizimi i figurave në këtë shfaqje, edhe jo vetëm i figurave artistike nga kolektivi, por nga gjitha aksesorët. Ne kemi një arritje, një hap përpara dhe mendoj se po rifillojmë një tradit të re, një vazhdim të asaj tradite që teatri jone ka pas me kohë. Me qa kuptova unë nga reagimet edhe nga këto të fjalët e pare që puna thonë, ka qenë një shfaqje e mirë pritun. Unë jam i kënaqur me punën që kena ba, shpresojmë që t'ja kena arrit, unë mendoj që ja kena arrit, kjo është një pjesë shumë e vështirë, një ndërkryve veprat botnore të dramaturgjisë botnore, edhe unë mendoj që ja kena arrit. Një satisfakcion t'ilë kisha shumë kopa e marë, t'u kenë se në nuk kena pas një pjesë huj, një pjesë huj edhe e zgjuar, unë vazhdimisht kam nëjtë e thane edhe në për Facebook, atë po zani e ornijet ma shumë. Një teksti tillë me era në dorë një aktorit është një gjë shumë e madhe, sepse teksti është ushqim për ne, ne pa tekst nuk kena çka bëjmë. Në këtë rast kena pas një amëlsinë të jashtëzakonshme. Kjo u pa edhe sonte në fakt nga publiku dhe një publik që si me i papas ta njerëzit e mi unë nuk e kuptoj, se si ka mundësi të do batute jona, nuk ka rëshkit as gja, gjithmonë kena menu se mund të jenë teksti fështirë me u kuptu edhe nuk shkon thjesht e spektatori, po rezultoj e pa vërtet, sepse në gjdo sekund publiku e ka një me goj hap, me sy qil e me menën të këna. Në këtë komedi ranë sy mosha re interpretuesve që ishin ndërthur me aktorët e vjetër të trupës së teatrit Migjeni. Komedia Rëndësia e të qenit i sinqert është vepër e shkrimtarit Oscar Wilde dhe e përkthyrë në Shqip nga studiuesi, dramaturgu dhe regjizori i mirënjohur shkodran Zef Zorba.